Përse? Po mesa duket të sondazhi tregon se nuk po të gjitha sondazh, këto... Po vartë kush e bën sondazhin, duhet ta pyesësh qytetarin. Duhet ta pyesësh qytetarin. Ky zotëria që ka këtë dosje në SPAK. Pra të bësh pyetjet e dura që marrësh përgjigjet e dura. Është sondazhi në përgjithësi është një marrje opinioni në varësi të atij që e strukturon. Marrën e pëlqimit nga qytetari në adresën e durë të Chicago Sallar që të pyesin se e merr çadrën me vetë kur është vranë se mund të bishë ndarë ti thua po mund ta marrë se nëse është birë. Zoti Çollaku. Por kjo nuk ka të bëjë me të vërtetën që po kaloj. Vetë zoti Berisha i ka vlerësuar disa herë dhe publikisht sondazhet e barometrit. Të kaloj të kaloj që mendoj unë, pastaj në momentin që peshorja anon në ndryshe dhe 25 pyetje po të mbësh nuk e harroja sa që duhet të them. Po, okay. Ç'i duhet të them? Ky zotëria, duhet të ishte pandehur detyrimisht dhe parazia duhet të merrte pandehur nëse prokuroria dëshmon se është e pavarur. Përveç kësaj dosje, ish kreu i SPAK në konferencë shtypi dhe zyrtarisht na ka lajmëruar 2 vite gjysëm më herët se një dosje ndragetës që është në prokurorinë e posaçme, ku drejtorët afër kryetarit të bashkisë jepnin garanci njerëz ndragetës për letë ndërtimin në qendër Tiranës. Çfarë është kjo? Pra, shqiptarët Tiranasit, që nga të kënaqur që ndragëta ka ndërtuar në Shqipëri dhe për këtë duhet vazhdojnë qeverisën nga ndragëta, nga mafia. Ky është pëlqyeshmëria që ata japin për vazhdimsinë e qeverisës pushtetit vendon Tiranë. Kjo është masakër. Mungesa e këtyre elementëve publik, jo sekret, nuk po i nxjerrim nga dhëu. Kta janë bërë publike. Pyeti Tiranës. Shifën rrugët e Tiranës. Shifën me, nuk hyn dot me biçikletë mes pallateve, jo me makina. Prona publike, në rrugën Ravajës po hapet një katrahur tjetër, shumë kaqe. Prona publike u falet klientëve të qeverisë për të përfituar. Ku jemi këtu? 40% e ndërtuesve të ri nuk justifikojnë paratë një viti më herët. Po marrën leje, i shef ky kryetari i bashkisë dosjet apo nuk i shef? E shef që këta zotëri që nuk justifikojnë paratë mund t'jenë marrë me trafiki, me drogë. Në Ekuador, në Ekuador, fuqie dhe gjithë këti rjeti, një element që vëdhjesht. Oligarkësh, ndërtusish, që ju thoni se zoti Veliaj është lidhur, është kandidati i... Por e ti ndajmë oligarkë dhe biznesmenë. Nëse biznesmenët janë marrë me trafik droga, ata të shkojnë në burtë. Është bërë zgjedhja e duhur për të sfiduar Erjon Veliaj në këto kushte? Si nuk është bërë zgjedhur? Çfarë do të japi? Nëse qytetarët kërkojnë, nëse Veliaj kërkon të ketë përpara një trafikant droge, një pastrues parash, një njerëz që vjedh, që grabit, që plaçkit, atëherë kliçi nuk është njeriu i duhur. Nëse kërkon të standard, por nëse kërkon njeriu që s'ka vepër penale, që ka shërbyer, ka kryer detyrat e tij pa asnjë mëkat në raport me ligjin, atëherë sigurisht, ajo është skandal që meritojnë Tiranasit, që meritojnë qytetarët e kryeqytetit. Nëse ne duam që këtë qytet ta asgjësojmë, sa ajo është zhbërë,